Për të gjithë ju që keni një kafshë shtëpiake dhe sidomos një qen, është momenti që të kushtoni pak vëmendje, duke qenë se tani do të flasim për një temë shumë interesante. Të gjithë jemi me pushime, të gjithë kemi ato punët e përditshme larg shtëpisë, por kur vjen puna tek qeni mbetet vetëm. Kështu që sot do të flasim për kopshtin e qenve. Është një, le të themi, një biznes i vogël që ka ngritur një çift shumë interesant për sa i përket kopshtit të këtyre të fundit. Tashmë bashkë do shkojmë të shohim se si është organizuar i gjithë ky ambient. Qëndroni me ne. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi këtu me Arbrin. Përshëndetje dhe Cornelian. Gëzojmë që takohemi nga afër dhe që vi të vizitoj ambientin tuaj kaq të bukur për të thënë vërtetën. Këto janë, ky është soja dhe ulka. Ulka, sa e bukur që ngjet ti. Sa e bukur që ngjet ti. Soja, si je ti? Është një dashuri e madhe të merresh me kafshët apo jo? Po, e vërtet. Si ka nisur pasioni juaj për të filluar dhe për ta ngritur këtë lloj, le të themi, biznesi, por që ju më tepër e bëni me dashuri se sa e ke shihni në këndvështrimin tjetër? Si biznes ka diku rreth 3-4 vite. Ndërsa si pasion ka aq sa vjet që jemi ne. Vërtet? Po. Praktikisht unë nga familja jam me traditë familjare për trajnimin e qenëve gjallë, po si animalist zgjodha që mos merresha me qenë gjallë, por merresha me qenë të shtëpisë. E kuptoj. Duke qenë se nuk është se gjuhëtia më jep ndonjë kënaqësi të madhe. Ndërsa Cornelia ti? Unë dhe unë gjithashtu që e vogël, kam shpëtuar kafshë rrugë, qen, mace, kam ushqyer plot, kam dhënë për adoptim. Dhe kam përshtypjen që keni gjetur njëri tjetrin gjatë kësaj punë. Na gjetën qen. Na gjetën qen. Gjithashtu kam studiuar veterinarin, duke qenë se ishte pasion shumë i madh, dhe doja që disi të dija dhe unë si t'i kuroja ata. Ju jeni nga ata çifte që jeni njohur në një park në një ditë me shi duke shëtitur qen apo nuk ka ndodhur kështu? Jo, ishte ditë me diell. Dhe po duke shëtitur qen. Duke shëtitur qen. Interesante shumë. Shoh që keni ngritur një ambient shumë interesant, ndryshe nga këto klinikat e mëdha apo hotelet e mëdha të kafshëve. Kjo duket pak më intime dhe ne do ta shikojmë edhe me kamerën tonë se sa të bukura janë ambientet. Shoh që keni bërë një fushë ku të paktën e keni izoluar dhe po të paktën qenë rrinë bashkë apo? Po. Fokusi jonë kërësor si biznes nuk është askurimi as postfalizimi qenëve, është vetëm mirëqenia psikologjike dhe shëndetësore e qenit nga ana jashtme. Dhe duke qenë kështu, ne merremi me shëtitjen e qenëve, me trajnimet e sjelljes dhe trajnimet e komandave të bazë, që t'i bëjmë qenë më të lumtur, t'i mbajnë zënë shumë isë në kohës, duke funksionuar dhe si që në trajnimi, po dhe si kopësht ditë. Pra ju edhe i trajnoni. Nisur edhe nga eksperiencë që unë kam me qenin tim, por edhe gjithë atyre që ka një kafshë shtëpiake dhe nuk e trajnojnë dot, është shumë e vështirë që kur e merë të vogël, ta mësosh të dali për jashta, të kryej nevojat personale për jashta, apo të sillet mirë, mos të kërcej. Si funksionon? Ju i përfshini gjitha këto si paketë? Po, nani, asnjëherë nuk është vonë të trajnosh një qen, por është gjithmonë mirë që ta nisësh herët. Mosha e dur është direkt mbas vaksinave, pasi nëse ai do vinë qendrën tonë për trajnim, duhet të jetë mbrojtur nga ana imunitare, që qenit të njihet me qendrat e tjera, të njihet me ambientet e reja jashtë qendrës, që ndoshta mund të kenë ndonjë virus, ndonjë gjë që nëse është i pavaksinuar do ishte rrezik. Do ishte rrezik. Në Cornelia, sa vende keni? Sa shtretër? Çfarë kapacitetesh ka kopshti? Ne pak a shumë kemi bërë një plan, diku ke 10 qen për kopësht. Edhe 10 qen për hotel, nëse do ishin këto të gjithë në të njëjtën ditë për shkak. Në të njëjtën ditë, pra janë 10 shtretë, le të them. Janë shtretë të përbashkët, sepse ata kanë qenë këtu. Shtretë nisur duke i referuar hotelerisë njerëz, i quajmë dhe shtretër për qen. Po. Qent janë bashkë, socializohen bashkë, luajnë, janë shumë social, do të thonë njëri tjetrin dhe gjithmonë kur kemi një qen të ri që duhet të hyjë në kopësht ose për hotel, gjithmonë bëjmë takimin me secilin qen dhe testojmë atë, sepse nuk duam që të ndodhin incidente. E kuptoj. Mirë, për të qenë më konkrete, për të hedhur një sy se çfarë kushtesh kanë këta qen të cilët vinë vizitojnë në formën e kopshtit ditor ose më gjatë, do shkojmë tashmë të hedhim një sy të si fillim baçës, e cila është një mrekulli. Është një kopësht që do ta donte çdo njeri, por edhe çdo qen. Ja ku jemi këtu te kopshti dhe po na presin disa bukurosha, simpatik, goca dhe çuna. E ku jeni ju? Ku jeni dhe me sa di un këtu ka edhe qen të personazheve VIP. Futu brenda, hajde. Hajde Rox. Hajde. Ky këtu për ta kuptuar më mirë sepse duket edhe nga shamia që ka në qafë është qeni i Renis Gjokës. Pra duket një rockstar i vërtetë. Renis, mos u shqetësosh, në duart sigurta.
Kjo e këtu është me i bukur, ja dhe t'këtu... Hajde këtu se i bukur, ja dhe kjo simpatikja këtu, kjo është femër, e? A i është qonë? Kjo është qonë, si e ka emrin? Kjo është femër. Kjo është Roko? Roko, hajde këtu. Ore, Roko, po pronarja jo dhe nuk është ka që egrë. Roko është qenin e vinës. Êshtë vetëm 7 muajsh. 7 muajsh? 7 muajsh, po. Dhe që nga shumë aktiv. Ti ku shjeti, Laki? Kjo është Laki. Kopshti që nga një mrekulli dhe më përqen shumë ambjendis se si e keni konceptuar për qenë përqen bashkë me njëri tjetërin dhe pse jo për të luajtur dhe për të hargjuar energjia, po jo, në fund fundit, në fund ditës kjo i duhet. Gjithë ku shkojnë fund ditës, nga dërgojnë fotot qemeve duke fjetur. Ashtu, hë? Do më thënë që janë lodhur dhe janë në kushtet më të mira për të fjetur gjumë, sepse qeni duhet hargjuar energji gjatë ditës si për qetësohet. Dhe në fakt, pak më parë po më thoje që ju keni ndërtuar dhe një aplikacion për sa i përket shëtitjes së qenit. Si funksionon kjo aplikacion, se më duk me shumë interes? Një aplikacion që funksionon me gjumimin GPS, dhe gjithë lëvizje që bëjmë ne, momentin që djerim i qenë. Pak a shumë ne kemi kryuar një listë gjithë qenve që shëtisim, dhe momentin që ne marim i qenë qëf nga qenëra, qëf nga shpia ti që se shëtisim nga shpia, bëjmë aktivizimin e gjumimit për atë qenë dhe kudo që neve vemi, harta i dërgohet me e-mail në fund shëtitjes pronarit, bashkë me foto që neve bëjmë nga telefoni jonë gjatë kohës. Pra imaginojnë pak t'jeni në zyrë ose t'jeni me pushime dhe mos keni mundësi ta merrni qenin dhe t'ju vinë në fund të ditës e-maili se ku ka qenë qeni, sa i lumtur ka qenë me fotografi, çfarë ka ngrënë, sa kilometra ka bërë mbi të gjitha, është një kryevepër. Ju përgëzoj shumë për më tepër për idenë dhe për iniciativën që keni ndërmarrë. Po përsa i përket trajnimit, si funksionon? Ju keni parasysh edhe këtë pjesën e trajnimit. Ka për shembull qenë që janë të pasqellshëm, pa edukat ose nuk dinë të sillen kur janë në litar. Si funksionon kjo pjesë e trajnimit? Atëherë, kryesisht njerëzit që vinë që janë interesuar për trajnim, interesuar për komandat bazë, që jeni tulet, japi dorën, trotullohet, gjërat lezetshme, domethënë që i shohim nëpër video në YouTube. Ja kuptoj. Por ajo që vërtet njerëzit kanë nevojë është për trajnimin e edukimit, për sjelljen e qenit. Domethënë një qen që mos i hungëri qenëve të tjerë që shkon rrugë kur shkëmbet, një qen që mos i lej makinave. Po si mund të heqësh këtë lloj instinkti? A stërvitet qeni deri në këtë pikë? Sepse qenit i vjen instinktive që të lej. Është vetëm një formë për të protestuar. Ajo që motoja jon është exercise discipline affection. Domethënë nëse ti merr një qen të ri në shtëpi, nuk duhet do të mos rish direkt futesh te dashuria, ta përgatitë gjithkohë, sepse ai mund të jetë duke bërë një sjellje të keqe, që do ndikoj nëse ti e mbështet atë sjellje të keqe me përgatitje. Nëse ke një qen që ai të lehtë ty kur futesh në shtëpi, duhet të tregosh se ti e përgatitë, ai do të lejë gjithë jetën. Duhet të tregosh që është gabim. Do të tregosh që gabim. Gabimi nuk do të thotë që ti duhet të godasësh, duhet ta godasësh, duhet ta largosh. Ti është duhet të mos ti do ta godasësh me shap, po me pëllëm. Jo, asnjëherë as tjetër. Kush merret për ju të dysh me këtë pjesën? Ti Cornelia merresh me pjesën e trajnimit? Merrem, po. Un kam më shumë qejf këto raste që janë çik shumë të vështira, për shembull që janë fikatak ose që janë të egër. Sepse kam që, domthonë, e kam kalitur këtë durimin që herët. E kuptoj. Edhe kam parë ndryshime që janë bërë më te dhe kam shumë qejf që të merrem që çfarë ndryshime si ka qenë si do bëhet. Për këtyre qenve që ndodhen këtu, cili prej këtyre mund të ketë pasur ndonjë problem, cilit ju e keni trajnuar? Kemi Ziko, ky Ziko është qeni jon, një nga qenta, sepse kemi dhe Ulkën, ajo që ishte e bardha, që takuam më parë. Ziko, unë kam pasur qenë, ka qenë si gjithë qenë që kemi neve në Lajgje, një qenë që është mësuar nga pronari i parkingut të makinave, që gjithmonë të lehte dhe të ruante. Pra ishte një qenë roje, po? Një qenë roje që jetonte në rrugë. Dhe ky pa disiplinë, sigurisht, nuk e kishte mësuar as kush dhe edhe kafshonte njerëz. I shkonte kështu anash, edhe i ndërë mbrapa, po. Kishte qef, ishte, ka qenë shumë rebel, edhe gjithashtu me qenë ka qenë, nuk ka qenë pasur fare marrëdhënie të mira. Dhe e more për sipër kështu për ta trajnuar? Unë e more për sipër, kam dashur shumë që ta marrë shumë herët, por nuk i kisha kushtet e mia, do të thënë kam qenë akoma më e vogël atëre, kam qenë më e re, s'kam pasur kushtet që kam sot. Edhe pati një incident që Zikon e helmua. Jo. Dhe historia domthon ishte e tillë që un pastaj e mora dhe shpëtova dhe e mbajta. Vendosa të bëhet qeni jot për jetë. Po. Aty pastaj filloi trajnimi i Zikos ditë për ditë, deri në 2 vite dhe është Ziko që është sot. Ziko që është sot dhe për të thënë vërtetën është lideri i gjithë këtyre brenda sepse kam përshtypjen që është si babai atyre sepse është 9 vjeç, është më i madhi.
Po përsa i përket këtyre të trikeve ose truqeve që ne përdorim më shumë ti nga këto që kemi parë në internet për shembull shtriu me jep dorën. A mund demonstrojmë në një prej këtyre ushtrimeve bazë? Po, është shumë janë kush është më i mësuar përveç Zikos? Pjesa tjetër kush është më i mësuar? Soja, Roxy. Soja është e mësuar, po i ka lëvizje më të gadalta se si qeni sa më mas tjet aq më të gadalta i ka. Lëvizjet. Po. Okej. A mund ta mostrojmë me sojën apo me Roxin? Po, Roxy. Po ashtu. Rox. Bravo. Hopa, Rox, hajde. Hajde këtu. Hajde këtu. Ullu. Bravo. Rox. Dore. Bravo, Rox. Ziko, hajde këtu. Ullu. Dore. Tjetra. Bravo, Gota. Tjetra. Bravo, posht. Ullë, posht. Pyqeni në vinës që nga i të mërshëm. Në vina duhet të trajnosh. Në vinë, qenë, Roko është shumë një mirë, po është i vogël edhe edhe ka ato olë. Edhe Roko është shpëtuar nga rruga. Vërtet? Po, edhe Roko. Po Roko që nga shumë i bukur për qenë i qenë rrugë. Po. Këtë i qenë bukur rrugë. Jo, sepse zakonisht në i shikojmë që janë raca të cilat janë shartuar. Nga që janë të kishë rajtuar, të kishë shqyër, që që ajo bëndë vetëm. Në qëmë se merë dhe shpëton dhe rritë, dhe shime t'i zjatën. Ne quajmë i qenë të mirë, quajmë i qenë që e kemi zjedur vetë në dyqanë dhe e kemi blerë si pas racës që ne preferojmë. Por edhe qenë të rrugës sigurisht që... Njerëzit blenë që racë, po pa u informuar që fillim se qa... Racë apo karakteristika shka. Racë, dhe më thënë. Ka njerëz që marrin qenë që nuk i nxjerrin kur një të vetë. Po. Ka njerëz që nxjerrin qenë vetë fundi javave. Ka njerëz që mund nxjerrin një qenë që ka shumë nevojë për aktivitet shumë të vogël e nxjerrin më shumë se ç'duhet. Edhe këtu pastaj hyn te pjesa e keq trajtimit të të qenit pa dashur. Ka njerëz që kur i thua që un kam një qenë dhe i thua që jetojnë apo mes si ka mundësi sot, habiten. Po, është vërtet. Megjithatë, për gjithë ata që ndoshta po na ndjekin dhe janë të interesuar që të marrin një qen për sa i përket atyre që jetojnë në apartament, çfarë këshillash mund ta japësh ti i arbër? Si duhet ta zgjedhin ata qenin e tyre? Nëse janë njerëz që nuk kanë eksperiencë botën e qenëve, do i rekomandoj gjithmonë birson një qen që është mbi 2 ose 3 vjeç. Nuk mund të marrësh një klysh nëse ti punon 9-5 nga hëna deri të premte dhe nuk mund të japësh vendin e duhur një klysh. Një klysh ka nevojë dalë minimalisht 4 herë, 5 herë në ditë. Domethënë që të fillojmë mësojt bëj gjërat e veta jashtë. Dhe higjiena është gjë parsore si për ne si për qenin. Nuk mund bashkëjetojmë nëse nuk ka higjienë, nëse nuk ka rregulla, nëse nuk ka limite. Qeni duhet ta di se ku bëjnë gjërat e veta, duhet ta di që kur merret litari, ajo është koha për të dalë jashtë. Nuk mund të marrësh pastaj një qen më të madh se ç'duhet, me shumë energji për një shtëpi shumë të vogël. Dhe nuk mund të marrësh një qen me idenë që un kam një kopës dhe nuk kam ndjer kur. Se ka shumë njerëz që kanë një shtëpi private, marrin një qen gjau për shembull, që qenët e gjau kanë nevojë për aktivitete shumë të mëdha, me një qen gjau do të dalë minimalisht 10 km në ditë, që i bie diku te 2 orë në ditë. Dhe sot po e nxjerr fundjavë ose s'po e nxjerr fare dhe po e lë aty në bord vërtetëliset. Të njëjtin gabim se këtë që theti të fundit e kam bërë edhe unë, kam marrë një qen gjau për ta mbajtur në një apartament. Dhe mos e bëni gabimin që kam bërë unë, sepse ndryshe qeni do të vuajë shumë. Ja, sjellësh kopshtin tjetër. Patjetër, patjetër. Kjo është pak po e sigurt. Do të shkojmë tashmë të shohim pak pjesën atë ku ata flen, ku ata bëjnë ato dushet e tyre aq të dashura që i kanë shumë qef. Kam përshtypjen që të gjithë janë mësuar me ujin, apo jo? Po, të gjithë. Po, të gjithë. Golden pak më shumë i para që kanë më shumë qef. Po, po. Më qef, po, patjetër. Se janë rrac ujë. Kur i hap ujin Roxit do mrekullira. Laki, hajde këtu, Laki. Hajde pak. Hajde pak. A se ti qenje me e bukre, me i bukri. Ja, kështu doja ta kisha qenje, nuk është, ka kam dhe rapë është një klysh që do të donin shumë të gjithë ta kishën, sepse është një qenë që ka energji pothuaj se të ulta dhe mesatare, pa ka shumë nuk është shumë qenë energji të lartë. Në qëse ti ri ullu diku, ajo të shtrijet dhe ka më se afer të e dhe ri. Dëgoj që një qenë shumë hiperaktiv, jo, një qenë shumë hiperaktiv në karakter, në energji, do filloj të shkatërohet etj etj nëse ti nuk i bën shumë aktivitet. A edhe një pyetje të fundit kisha, si ti mësojmë qenë që mos ta hanë shapkat për shkakun? Tani, siç po thonin, klyshët janë shumë energjik. Një klysh ka nevojë për aktivitet, edhe jo vetëm me të lodhësh me lodrat e qenit në shtëpi, po ta shëtisësh. Skaj për shembull, për natën e vetë sollën dije dita parë
shkollës për klysha, papi school që kemi në programi. Ska i shkatronë në përshpi, kafshonë dhe pronarët e tjerë e tjerë. Dje në basë shumë aktiviteti i Xhiro që kështë bërë loj me qëndë e tjerë, ska i shkoj dhe fjetit dheri sot më gjesë tjerë. Pra, praktika e se tjerë. Aktiviteti është sekret. Aktiviteti sa më shumë. Bukur, shkojmë brënda dhe të shumë të shojmë ambjendet dhe. Kjo është dhoma ku pushojnë, flenë, flendrojnë, luajnë. Dhe për thënë vërtetën që nga shumë komode. Një dhomë cilën ju e keni arredurë kështu edhe me ngjyrat lezeshme të këndshme dhe keni vënë këto tapetet që të shtrihen dhe jo në tokë disa pas kanë edhe dy shekë. Këto janë ata mretrit që mund jenë privilegjuarë. Po, pra po. Bukur shumë për thënë vërtetën është në fakt, sigurisht që ka dhe këtë portën kur ju doni të mbani të izoluar, kur është orari gjumit. Po, patjetër. Unë them që ka arru me mendin që t'i tregojmë atyre që po në ndjekin disa truqe se si ne t'i stërvisim qenë në shpisi dhe mos me këtë pjesën e rrugës. Kur ne dalim shëtiti dhe qenë në trekin shumë e litarë. Do t'i tregojmë një truk shumë interesant se ku mund të gjeni një litarë apo stafat për t'a mësuar, apo jo arru. Shkojmë jashtë tashmë dhe t'i tregojmë trukun e fundit njerëzve. Mirë, ka arru moment të shmë që të demonstrojmë pjesën e litarit, se sa e rëndësishme është kjo pjesë të do në thëjë arbrit. Duhet që qenit në silet mirë në rrugë, apo jo, në momente që bëjmë shëtitje? Ani, shojmë shumë pronarë qenë shëmëzhenjë, qenë që kanë shumë energji, qenë zirë me trupore, dhe pasta janë kohen që më zëmë shpatla, qenë më trejë shumë, tjere tjere. Ndërkohë që truporet janë një mekanizëm i krijuar për qendë që të tërheqen. Truporet i bajnë qendë slitave. Që të tërheqen më mirë slitën. Ajo është krijimi që 1800-ën, domethënë. Po litari është një mjet për ta kontrolluar qenën mirë nga qafa. Litarët e zakonshëm me qafore dhe me litar rekomandohen për një qenë që është stabil, nuk tërheq, ose për shembull qenë pleqë dhe nëse tërheq nuk është se ka shumë fuqi. Ose edhe për klyshët, për fazat e para të trajnimit. Ndërkohë, një qenë i rritur që fillon ato problemet e para të tërheqjes, rekomandohen litarët e trajnimit që janë në formë laku, slip leash që quhen dhe mund të gjenë kollaj dhe në internet, po dhe në dyqane këtu në Shqipëri. Ky është një ndër ato, është i formuar nga trupi i litarit, doreza ku mbahet dora dhe laku. Laku preferohet që të jetë në pozicionin, domethënë nëse do ta mbash qenin të djathtë, preferohet të vendoset kështu. Nëse Roxi do jetë në anën time, poshtë. Vendoset këtu. Dhe, domethënë, kur ti tjesh nga qeni, Rox, që, bravo. Ti tjesh nga qeni, të formohet një përbledhje form këtej, që të shtrëngohet nga kërka. Për të kontrolluar më mirë qeni. Që përse do jetë për këtej, litari lërohet. Duhet ishte e kundër. Ka tre pozicione që mund bashkë të litar, varë për arsujnë që të përdorësh. I pari është që se do që qeni të rëheqe, për shumë që se ti dojnë veç me biciklet, që qeni të hargjoj energji dhe pasaj ti është mundur që qeni të heci afër teje. Dhe dhe vendosës sa më poshtë. Sa më poshtë, tu, e mbyll, edhe i për bicikletës, ose patinave. Edhe më të përmena që me mirë, a i po tesë, a i do të rëheqe. Pastaj, dhe një kosisht dhe mos e dëmtosh qeni. Pastaj, vëndi i dytë që nuk duhet vën litari, është mesi i qafës, sepse këtu është trakeja dhe gjendja e tiroides qenit. Dhe do të dëmdojë fizikisht në kryta faciale. Vëndi i dur për të filluar trajnimin e mos tërheqjes qenit është direkt mbrapa veshit. Këtu nuk ke asnjë gjendje tiroide dhe as trakjen e qenit dhe nuk e dëmton qenit fizikisht. Mbyllet litari dhe për ta parë a është i rahatshëm qeni me litarin apo jo, mjafton të futesh dy gishta këtu. Në qoftë se gishta të futen dalin rahat, si në rastin tani, do të thotë që është pozicioni i dur. E merr qenin. Ja të shohim se si mund komandojë. Në mënyrë rekomandon më mirë qafën e qenit. Duke e patur më afër dhe pranë qenit. Rekomandohet që litari fazës së parë mbahet i shkurtër, që ta kesh më afër qenin dhe ta dish që ku po shkon dhe ku po vete. Qenët që tërheqen zakonisht tërheqen se duan nuhasin, janë kurioz dhe kjo vjen nga që nuk dalin shpesh.
Bukur shumë. Disa këshilla të tepër praktike këto dashurmiq përsa i përket gjithëve juve që mbani një kafsh në shtëpi, sidomos për pjesën e qenve. Do të ndihmojnë shumë nëse të dëgjoni këshillat e specialistëve siç është Arbi në këtë rast edhe Kornelia, të cilët kanë vite që merren me këtë pjesë dhe që e bëjnë me dashuri, me pasion dhe mbi të gjitha janë përkushtuar totalisht atyre, nga 24 në 24 orë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne sot në emisionin në shtëpinë tonë dhe na dhatë këshilla kaq praktike dhe hapët dyert e kopshtit tuaj për ne. Faleminderit. Faleminderit.